Ka disa mendime lidhur me të, ka disa autorë ose disa studiues që mendojnë që ose të paktën kam lexuar në media që i ka ikur koha akademive, duhet të kemi të tjera organizata, të tjera struktura. Me aq sa kam parë unë dhe me aq sa jam unë i involvuar në këto lloj bashkëpunime, akademitë janë më se aktuale, nuk bëhet fjalë nëse janë këto struktura apo duam struktura të tjera për të pasur, po bëhet fjalë sa të angazhuar jemi ne vetë dhe çfarë duam të arrijmë ne. Dhe kur them ne, domethënë jo vetëm akademikët, po të gjithë shkencëtarët, sepse në fund të fundit, si në Shqipëri edhe në Kosovë, akademia është një, domethënë është një strukturë, po kjo strukturë punon për të gjithë shkencëtarët në vend.